Po flet me pasion? Po flet se për ditja me ta. Mitrovica, një grup intelektuale. Se në zgjedhje apo Jo, unë jam të folur për Tarmen. Nuk jam të folur për këtë zgjedhje. Se je në zgjedhje apo vërtet mendon kështu? Vërtet mendoj që po flas edhe për Tarmen, janë të përgatit ekipet. Këto zgjedhje s'kan me dha ato që këta njerëz ende meritojnë. Unë jam të folur për Tarmen çka po përgatitëm. Ekipi që po del në sipërfaqe. Me thonë juve që për shembull mas 4 vite ne kemi qenë konkurrencë serioz me fitu Mitrovicën edhe vitin ti thu çka po thu. Jo sot. Më thoj juve që pas 4 vite ne kemi me qenë ekipi më serioz në Prishtinë. Ju thoni për çka po flet. Çfarë ekipi do duhet ndërtuar. Më thoj juve që Prizren është krejt mohabet tjetër kam qenë mas 4 vite. Jo përse ju thoni për çka po flet. Ne po ndërtojmë një ekip të jashtëzakonshme anë Kosovës me dje me vajza. Kemi kombinu profesionin edhe përvojën. Njerëz që janë të lënë gjurmë lokalitetet e tyre. Njerëz që një vitia, që jetojnë një sikur ata, e që zgjidhin probleme.